Pra, tek pjesa e këtyre komunikatave, intervistave, citimeve të ndryshme, pra edhe gjatë ditës së sotme, avokatja e zotit Krasniqi ka thënë që në periudhën kur janë shkruar këto komunikata, nuk ka qenë zëdhënës i UÇK-s, pra klienti i saj, sa mundet me qenë kjo një diskrepancë ose një lëshim nga prokuroria për me përdorë si fakt një komunikat të tillë. Unë doja me ndo, ky është njëni pe aty na pjesëve ku e kemi po që mbrojtja ka rritë me përdor kundër argumente të forta ndaj pretendimeve të prokurorisë. Për shembull, nuk mundet me u akuzu Jakub Krasniqi për komunikatat e vitit 94, sepse as periudha që e ka në juridikcion specialja, do të thotë nuk vlen për kohën e atëshme. Do të merren parasysh vetëm ato si prova, do të thotë dhe si elemente të veprës penale merren vetëm ato prej vitit 98 deri në fund vitit 2000. Për shembull, një element tjetër që mbrojtja e thaçit e ka vënë në dutje është që e kemi rastin e ndalimit të 12 zyrtarëve të LDK-s që thuhet se janë ndaluar në Qerez. Edhe në akt akuzë pretendohet që ata janë rrah dhe janë maltretuar nga krerët e UÇK-s. Dhe mbrojtja e publikoi një konferencë ku shihet zoti Gjergj Dedaj në një ditë pasi që ata ishin liruar dhe ai e konfirmon edhe vetë që lëre që nuk ka pas ndoshta kërcënime dhunë ose diçka, po thotë që nuk ka pas as kërcënime dhe gjendja e tyre fizike dukej mjaftë mirë, do të thotë në këtë formë, mbrojtja arrin që me rëzu pretendimet e prokurorisë. E kemi për shembull një element tjetër ku zoti Thaçi akuzohet për ndalimin e dy gazetarëve serb dhe avokati Thaçi të prezantoi një raport i cili dëshmonte që ata dy persona kanë qenë të akuzuar për krime lufte në Kroaci. Do të thotë të gjitha këto pika të akt akuzës në detaje do të shtjellohen gjatë gjykimit, edhe unë besoj që nëse mbrojtja i ka marrë me kohë dhe është në dieni për gjitha këto, mund të përdor kundër argumente të cilat ngjajshëm si këto dy që i thash edhe si ajo e zotit Krasniqi mund të ketë mund të jenë triumfuese ndoshta ndaj provave të prokurorisë. Sa bindë se janë këto, ose sa bastë të furt mundën e pas këto dëshmi që i posedon prokuroria për të gjykuar, pra edhe pse vendimin, verdiktin final e merë gjyqtari qështjes, pra mirë po prokuroria i paraqet të gjitha pretendime që ajo i ka ndaj ishkrarëve të UÇK-s, sa bindë se mundën me qenë këto? Unë kom lexuar gjatë këtyre ditëve realisht shumë komente për vepra penale që akuzohen, edhe njerëzit duhet ta kenë qartë që në akt akuzë prokuroria është e lirë të shluaj për të gjitha pretendimet që i ka. Do të thotë ndoshta edhe për pretendime që mund të ketë dyshimet minimale, mund të shluaj akuza, por ato vërtetohen gjatë procesit gjyqësor. Me ato kam po deri më tash dhe me komunikimet që kam pasë edhe me avokat huaj, e thash edhe më herët, është një riciklim i provave që janë shfrytzuar në tribunalin e Hagës. Do të thotë, komunikatat nuk janë diçka e re që e ka zbuluar gjykata speciale. Ato janë diskutuar edhe në opinionin publik në Kosovë, qysh prej kohës kur ka përfunduar lufta. Do të thotë, njëra prej temave kryesore që u shqyrtua në seancën e parë ishte komunikata ndaj Gani Gecit. Do të thotë, opinioni publik në Kosovë është mirë ndjeni për akuzat kundër akuzat që janë bërë lidhur me këtë komunikat. Pra, nuk kemi ndonjë provë që është tepër e jashtëzakonshme ose shumë e re që nuk e kemi dëgjuar më herët. Edhe komunikatat, edhe aspekti i strukturës dhe i organizimit të UÇK-s janë trajtuar edhe në kohën e Ulicit në Kosovë, edhe në kohën e Unimikut. Do të thotë që prokuroria tash do ta ketë borën e provës, që është gjëja kryesore me një proces gjyqësor, a do të mund ta vërtetoj apo jo që këto pretendime kanë ekzistuar. Për shembull, e kemi pa po që akuzat për trafikim organesh nuk ekzistojnë edhe pse hetimet e para gjykata speciale është kriju për këtë pjesë, do të thotë. Mbetet shihet sepse do të jetë një proces i gjatë edhe mbetet shihet nëse prokuroria do të ketë diçka të re nga ajo që e tha në fjalën hapse të ofroj për publikun edhe për mbrojtjen edhe për komplet rastin në mënyrë që të vë drejtësia në vend. Sa po mundet pra me ju bë ball kundër pra ekipet mbrojtëse me kundër argumentet që po i drejtojnë në drejtim të akuzave të zyrës së prokurorit të specializuar. Kanë qenë vetë seancat e para dhe nuk besoj që mujna me konstatu saktësisht se a ka mbrojtja argumente të mjaftueshme që mund t'i bëj ball, duke i po avokat me përvojt cilët i kanë, unë besoj që ata e kanë hartu një strategji të mbrojtjes e cila mund të ketë efekt, ashtu si që ka pos efekt edhe mbrojtja e komandantëve Haradinaj dhe Limaj në tribunalin e Hagës,
Për shembull, avokati Veselit e përmendi gjykimin e Ramush Haradinaj në tribunalin e Hagës. Tha që Ramush Haradinaj, si komandant i zonës, është shpalli pafajshëm, në anën tjetër Lahi Brahimaj, si një ushtar ose si një përgjegjës më i ulët i zonës ku ka vepruar Haradinaj, është shpall fajtor. Kurse prokuroria po synon që për veprën penale të kryer në zonën e Dugagjinit, ku Ramush Haradinaj është shpalli pafajshëm, ta gjykoj një edhe një shtresë më lart, do të thotë shtobin e përgjithshëm që ka qenë në funksion në atë kohë, do të thotë kjo precedent që kanë kriju Tribunali Hagës me atë gjykimet e Fatmir Limajt edhe Ramush Haradinaj të mene që do t'jene rëndësit e i përmo dhe në këtë gjykim, sepse, për shembul, për aspektin e komunikatave, thash, jam lërsu si mjetë të propagandës, do të është rëzu si provë. Dhe në këtë formë, nuk e dinë se prokuroria këto argumente edhe mund t'i përdorë, për sa mund t'meren parasysh në fund nga trupi gjykusë. Apo më herët e përmende edhe pjesën që disa prej provave që po i prezanton tash prokuroria janë për